Lembrou-me a aparição de E.T. Lembrou-me a de Kimi. Se o cão. Lembrou-me a de vida. Só de facto que isto. Përshëndetje, mirë mbrëma. Shishim parë dhe libre, jemi nga fundi. Dhe pse jemi nga fundi, sepse edhe ishin faktikisht tre kapituj që i ka përceva, sepse nuk kishin meditime. Ishin më shumë, një ishte me... E di që ishte një mind movie. E keni dëgjuar në njerë për mind movie? Mind movie është kështu që është tip vision board. Vision board është nga këto që ti printon fotografi, për shembull ke një vizion, domethënë se çfarë do të realizosh në jetën tënde, dhe i printon fotografit edhe i vendos domethënë në një tabelë, domethënë sikur kisha unë këtu një tabelë të madhe të vendosja fotografit, domethënë për qëllimet e mia në të ardhmen. E njëjta gjë bëhet edhe me film. Domethënë çfarë bën është një ide faktikisht shumë e lezetshme. Në vend që fotografit për shembull ti vendosësh në mur, domethënë mund ta bësh të dyja. Mund ti bësh edhe në mur, i vendos fotografit, i vendos për shembull në mur, por është më e bukur akoma që të gjitha ato fotografit i merr, nëse janë digjitale aq më mirë, edhe i kombinon në formën e një filmi, i vendos edhe një muzikë bukur, edhe e shikon atë herë pas here, edhe ai është filmi jot i jetës në një farë mënyrë. Më thënë funksionon si vision board. Kjo është, do më thënë, është në një farë mënyrë e si mund të quajmë mind movie, do më thënë, në Shqipë është filmi mëndjes, nuk ka ndonjë kuptim. Film i vizionit të jetës së ardhmes, diçka e tillë. kështu paka shumë mund për kthehe, do më thënë, dhe është një kapitull faktikisht, vetëm për këtë. Dhe... Do më thënë, qëfar bën për para sa shikojnë këtë filme, shikojnë kaleidoskopin. Kaleidoskopi është, e nuk e di e mba një mund kur kemi qënë të vegjel, që kishim nga ato si dulbi, do më thënë që e bënin me, për shumull, një pamje, e ndanin në disa pjesë. Edhe ajo faktikisht është shumë interesante, sepse ajo e vëtrurin në val alfa. Do më thënë, kaleidoskopi e vëtrurin në val alfa. Edhe unë gjithmonë kur mësoja gjuhë të huaj, shikoja një 5 minuta kaleidoskop, do më thënë, edhe si kur truri kalon të në val alfa, edhe kisha më kollaj pastaj për të mësuar. Për kjo është edhe një trik, një kështu si një hile vogël për të mësuar, do më thënë, para mësimit, mund të shikoni kaleidoskop edhe si kur e vë trurin, do më thënë, në gjëndje gati për të mësuar. Edhe është një ta teknik, do më thënë. Shikon 5 minuta kaleidoskopin dhe pastaj shikon filmin tënd që ke përgatitur për jetën e së ardhmes. Edhe përshëndetje Fationa. Mirëmbrëma. Edhe pastaj kapitulli i 9 ishte pak a shumë, domethënë meditim në ecje. Nuk bëjmë dot meditim në ecje. I binte ta merra celularin e të dilja kështu. Të dilin të gjithë. E bëjmë ndonjëherë dot të gjithë që të dalim dhe të meditojmë duke ecur. Por ata që janë në Tiranë nuk bëhet dot, besoj, sepse është shumë e rrezikshme dhe unë nuk do e kërkoja. Por gjithsesi, domethënë kur meditim në ecje është shumë i lezetshëm, sepse në një farë mënyre është tipi meditimit që bën riprogramim të besimeve të kufizuara dhe shumë i lezetshëm kur e bën ecje, sepse të krijon atë ndjesinë, domethënë që ti je në një farë mënyre duke jetuar jetën tënde, por njëkohësisht je duke u riprogramuar. Dhe të krijohet ajo ideja sikur riprogramohesh pasaj gjithkohës, dhe mua më është bërë zakon që gjithë ditës sikur jam shumë e vëmendshme tani, sikur i programoj vetëm gjithë ditën. Vetëm është shumë interesant, domethënë meditim në ecje. Thjesht e rëndësishme është që mund ta bëni edhe vetë.
mund ta bëni për shembull vendos një muzikë, edhe mund të vendosësh për shembull afirmime. Dhe me muzikë dhe me afirmime bën një xhiro, për shembull mund të bësh xhiro nga në pyll ose bën xhiro në një vend që nuk ka rrezik, për shembull nuk ka makina, kjo pra është ndonjëherë është pak problem kjo punë e makinave, duhet të kesh vëmend, duhet të kesh mendjen tek rruga. Edhe për ata që kanë ndonjë pyll afër ose ndonjë lum ose ndonjë liçen ose diçka, është shumë lezetshëm kur vendos sa firmime, edhe i dëgjon dhe ecën. Domethënë se është një lloj integrimi. Se mua m'pëlqen për shembull që dhe okay, punon me veten, po domethënë të gjitha ato punë që ti bën, domethënë ke nevojë të ta integrosh, dhe sa më shumë që ta integrosh domethënë në trup, në tek vetja jote, aq më shpejt do duket efektet pozitive pastaj. Domethënë nuk është se thjesht do bësh meditimin 20 minuta apo gjysmore, do ngrihesh edhe do jesh një tip person pastaj. Është çështja që ndryshimin që bën me meditimin, domethënë të gjitha ato punën që bën me meditimin, edhe ta implementosh dhe ta integrosh sa më shumë tek jeta jote, te trupi jot. Dhe pak a shumë edhe këtë do flisja sot, është kapitulli 11 faktikisht, është hapësira dhe koha. Pra çfarë lidhje ka hapësira dhe koha me meditimin? Faktikisht meditimi doja ta ndaja pjesën e meditimit në dy aspekte, domethënë. Çfarë kemi bër me meditimin deri tani? Ka qenë më shumë në formë riprogramimi. Domethënë deri në këtë moment në jetën tonë nuk e kemi vënë re që në një farë mënyre po programohemi, si të thuash, po programohemi, qoftë nga televizioni, qoftë nga të tjerët, qoftë nga familja, qoftë edhe vetë ne nga vetja jonë. Po programoheshim në një mënyrë specifike. Nuk do të them negative, se jo të gjithë, domethënë, kanë programim negativ. Për shembull, një fëmijë që ka lindur në një familje të pasur, lum ai, domethënë, se është programuar me atë mentalitetin. Po domethënë një fëmijë që ka lindur në një familje me probleme, domethënë me ka pasur trauma, jo vetëm fëmijë, domethënë, por edhe ne kur ulemi dhe shikojmë një film me drama, domethënë çfarë ndodh, domethënë kur shikon televizor, kur shikon një film, ti ulesh dhe je në divan. Edhe truri ulesh, je i qetë, domethënë truri kalon në val alfa. Dhe në momentin që ti je duke parë filmin, që ka drama, ka domethënë tmerren, domethënë çfarë s'ka në për filma, truri atë percepton domethënë si diçka të vërtetë dhe regjistron shumë nga ato informacione. Domethënë dhe ti duke parë film ti programohesh në një farë mënyrë. Ka domethënë shumë filma që kanë mesazhe subliminale, kanë forma hipnoze, ka. Domethënë komplet ne si shoqëri në një farë mënyrë kemi qenë në një lloj hipnoze. Dhe pak a shumë tani po zgjohen njerëzit, prit një sekondë çfarë po ndodh. Dhe po përpiqen ta marrin në dorë, domethënë vetë mendimet e tyre, ndjenjat e tyre, jetën e tyre, dhe kjo është një gjë shumë e bukur. Dhe kjo mund të bëhet nëpërmjet meditimit, sepse ti kalon në subkonsciencë dhe çdo fjalë për shembull që a thua vetes, ajo fillon regjistrohet. Domethënë nëpërmjet meditimit ti bën një lloj riprogramimi të gjitha besimeve, domethënë të tua që mund të kenë qenë më parë të kufizuara, dhe tani bën një lloj riprogramimi me meditim. Ky është një nga funksionet e meditimit. Funksion tjetër i meditimit, që është, domethënë, prej shekujsh ose që nga fillimi i historisë njerëzore, ka qenë për të lidhur me veten. Domethënë sepse vetë meditim, domethënë njohja e vetvetes. Pra të lidhesh me veten tënde, të lidhesh me veten tënde të vërtetë. Dhe sa më shumë që mediton, sa më shumë që shkon thellë, domethënë, ti heq, domethënë, shtres pas shtrese, domethënë si kur futesh një shtres, për shembull mund të jetë bota që të rrethon, mund të jetë domethënë mendimet që kanë të tjerët për ty. Futesh thellë meditim, op, ikën një shtres. Pastaj futesh akoma më thellë. Ato pastaj mendimet që ke ti për veten tënde. Futesh më thellë, op, ikën ajo shtres, asaj s'ka rëndësi. Futesh akoma më thellë, më thellë, më thellë, pastaj janë ndjenjat dhe mendimet e tua. E kupton që dhe ato në një farë mënyre janë thjesht ndjesi që ka çdo njeri.
Do të thënë nuk është se ne jemi mendimet tona, nuk është se ne jemi ndjenjat tona. Op, ikën dhe ajo shtres. Futesh thellë dhe më thellë, akoma më thellë. Pastaj, emri, identiteti jot, puna që bën, ikën edhe ajo. Edhe ajo nuk të përcakton në një farë mënyre. Futesh thellë, thellë, thellë në meditim, edhe ndjen, do më thënë, në veten tënde, ndjen si një forcë jetësore, si një frymë jetë, do më thënë, si një... është një qenie gjallë aty që përjeton, që jeton, që shijon, që krijon. Thënë, ti futesh aq thellë sa përjeton vetë forcën e jetës. Edhe lidhesh, do më thënë, me këtë forcën e jetës, edhe, do më thënë, se cili ka përjetimet e veta. Dhe varet dhe se cili ka besimet e veta. Do më thënë, dikush mund të besoj, do më thënë, tep universi dhe në meditim lidhet domethënë dhe bëhet një me universin, një me hapësirën, dikush domethënë kryesisht e faqja ime besim te Zoti. Edhe për shembull është krijuesi domethënë që në një farë mënyrë ti lidhesh me krijuesin, lidhesh me atë forcën, lidhesh drejt për së drejti, domethënë pa nevojë të asnjë lloj ndërmjetësi, domethënë është lidhja jote me Zotin. Nëpërmjet meditimit ti lidhesh me Zotin. Lidhesh me forcën, domethënë të madhe të krijimit dhe mbështillesh domethënë nga ajo dashuri, domethënë pa kushte, mbështillesh domethënë nga ajo forcë e madhe, domethënë dhe kjo është domethënë që heq stresat. Domethënë se ne jemi të mbuluar, të ngarkuar me shumë stresa. Stres, domethënë dhe nuk dim ku jemi, nuk dim çfarë jemi, nuk dim çfarë bëjmë. Edhe pra kjo është përveç programimit, meditimi ka dhe funksionin që të heqë stresat, do me thënë. As të programoj pozitivisht, as të programoj negativisht. Thjesht të mos bëja si gjithë, thjesht të lidh me kush jeti, do me thënë. Të lidh me shpirtin tëndë, me krijuesin, me universin, me qëfar besoni ju, do me thënë. Lidhuni me atë që besoni ju. Edhe kjo është sot. Këtë do bëjmë sot. Pra, paka shumë më koha dhe hapësira, edhe ju kisha premtuar që do të shpjegoja se pak nga kapitulli, paka shumë. Atëherë, qëfar shpjegohet paka shumë të kapitulli? Tregohet pak për kohën edhe për hapësirën. Dhe si ndikon tani mënyra, do me thënë, se si ne krijojmë një jetë të re. Pra, atëherë, në qoftë të se, ne jemi këtu, pra ne jemi të hapësira numër një, dhe kalon koha, edhe, dora një tjetër, kjo është saktë. Atëherë, ne jemi këtu, edhe kjo është vetja jonë e vjetër, e pas kam shkruar në anglisht old, do me thënë është vetja jonë e vjetër. Edhe kjo është hapësira numër një. Dhe është qasti, për shumë e zëm se është qasti ta njëshë. Edhe mendojmë për shumë që ne duam të arrim tek një vete e re, tek një, vetja jonë e re. Edhe por kjo, do me thënë, të egzistojnë një hapësirë, do me thënë, tjetër, hapësirë e kam fjallin për vëndin. Do me thënë, në qoftë se e zëm ti e vetja jote e vjetër, do me thënë, e zëm jeton në një qytet të caktuar, bën një punë të caktuar, ka një rrok të caktuar, atëherë ti, për të arritur tek vetja jote e re, do me thënë, si pas modelit të vjetër Newtonian, shpegohet në liber, ti për të arritur vetën tënde të re, për shumull që punon në një punë më të mirë, që në një qytet të tjetër, më të madhë, në një vend të rinj që ka arritur domethënë një far niveli, një nivel vibracional më të lartë, me emocione më të larta domethënë, atëherë ke nevojë normalisht sipas modelit të vjetër Newtonian që të marrësh shumë informacion, të mësosh gjëra të reja, të mësosh shumë, të marrësh shumë informacion. Dhe sa më shumë që merr informacion, ky është vibracioni. Qofse vibracioni jot ishte 1x, sa më shumë që ti merr informacion, vibracioni jot rritet, shkon 2x. Edhe ti përparon në jetë. Pra në jetë përparon sepse marrim informacion, arrim në një nivel më të dim, domethënë se si të veprojmë. Pra është model Newtonian
në të cilin, domethënë, ke nevojë për tu lodhur, ke nevojë për punë shumë të madhe, ke nevojë për tu sforcuar shumë. Dhe pra koha kalon, ne marrim informacion, këtë informacion, domethënë, përpiqemi shumë që ta vëmë në funksionim, edhe rritet vibracioni 2x. Pastaj vazhdon kalon koha, ti merr informacion tjetër, punon më shumë, rritet vibracioni 3x dhe vazhdon kështu, vazhdon koha, kalon, merr gjithmonë më shumë informacion, rritet më shumë vibracioni derisa arrim tek vetja jote re, kur vibracioni mund të jetë shumë i lartë, është direkt 10x, edhe është një pikë e re ndërgjegje, domethënë hapësira numër 2. Dhe ti këtu ke arritur gjithçka. Por është koha. Dhe koha, domethënë, mund të jetë shumë e gjatë për të arritur nga kjo pikë 1 te kjo pikë 2. Dhe diferenca, domethënë, ka qenë madhe në kohë, varet se sa shpejt ne arrim të marrim informacionin, sa shpejt arrim ta vëmë në implementim, sa shpejt arrim, domethënë, që të rrisim në këtë mënyrë vibracionin. Po ky është modeli i vjetër newtonian. Çfarë shpjegon Joe Dispenza? Shpjegon këtë që flet faktikisht për fushën kuantike, flet për hapësirën ku në të vërtet çfarë ndodh, që ne mund të futemi gjatë meditimit, mund të futemi në atë lloj hapësire kuantike ku nuk ekziston, domethënë, asnjë gjë tjetër përveç vibracioneve, përveç frekuencave. Dhe duke u futur në atë fushë kuantike, dhe lënë mos e kam bërë mirë këtu, jo, duke u futur në atë fushë kuantike, edhe si kur të jesh vetje e vjetër, në qoftë të se, thot ai, në fushën kuantike, ti arin të gjesh një vibracion të ngjashëm me këtë 10x-in, që se arin truri ta kapi, truri faktikisht ai e thot në përmjet gjëndrës spinale, dhe gjëndrës spinale do e bëjmë të hënën tjetër, dhe në qoftë se truri arin ta kap, do më thënë, atë vibracion 10x, gjatë meditimit, kur futesh në fushën kuantike, kur izolohesh, do më thënë, nga gjithçka dhe largon gjithçka, në momentin që truri jot lidhet me atë lloj frekuence të vetes tënde të re, në çastin që ndodh lidhja dhe, do më thënë, bashkohesh, ishte e di si është e ngjashme me atë të potencialit, meditimin e potencialit që bëm, dhe e tërheq, do më thënë, në një farë mënyrë drejt vetes. Pra në momentin, fusha kuantike, pra modeli kuantik, funksionon edhe këshu faktikisht shpegohet, e di si, ua, tani më erdhi, do më thënë, imagjino që këto vide të ledzu. Do më thënë, këshu shpegohet edhe kjo ligji tërheqjes, sepse në momentin që ti direkt, do më thënë, në momentin që ti lidhesh me një frekuencë më të lartë, dhe implementon në trupin tënd një frekuencë më të lartë, atëhere, kështu funksionon ligji i tërheqjes, pra flet edhe sipas modelit kuantik të fizikës kuantike, që ti në një farë mënyrë do të vibrosh përpara se ta marrësh diçka, pra të vibrosh sikur e ke atë gjë, të vibrosh, për shkak të nëse do diçka në jetën tënde që të ndryshojë jeta jote, do të vibrosh si ai lloj personaliteti. Pra në qoftë se shikon veten, nuk e di, duke dhënë mësim diku, do ta vindjesh në trup, do të vibrosh, domethënë, në të njëjtin frekuencë si një person i cili jep mësim. Pra është kjo është, domethënë, kjo është ligji i tërheqjes, pak a shumë. Por është në një nivel në libër e shpjegon në një nivel shumë të lartë shkencor, sepse flet për fushën kuantike, flet për aftësinë që gjithsesi ndërgjegjja jon ka për të lidhur me fushën kuantike, aftësinë që ndërgjegjja jon ka për të larguar në një farë mënyrë nga të gjitha gjërat që na rrethojnë, dhe në momentin që ti je i aftë të largohesh nga dhe të humbasësh në një farë mënyrë në kohë dhe në hapësirë, të harrosh emrin, vendin ku je, kohën, pra të rikthesh gjithë energjinë ke vetja, ajo aftësi të lidh
si pas librit të lidh me fushën kuantike dhe ti je në gjendje në atë hapësirë të lidhesh pasaj me frekuenca të ndryshme. Pra, është një vend ku nuk ekzistojnë, nuk është se ka objekte apo nuk është se ka ndonjë thjesht kur mediton, është hapësirë dhe është një hapësirë me frekuenca. Dhe në momentin që lidhesh me atë frekuencë, dhe arrin ta integrosh në trupin tënd, aty është tamam, domethënë funksionon fiks ligji i tërheqjes, që ti bëhesh ajo gjë dhe pastaj e merr atë gjë. Jo përpiqesh në përpiqesh domethënë duke vuandevu këtë temë, mëso këtë gjë, mëso atë gjë, domethënë duhet dhe informacionin, po në momentin që zbaton pastaj meditimin dhe ligjin e tërheqjes, informacionin, domethënë çfarë ka ndodhur domethënë personalisht me mua, informacioni sikur më ka ardhur domethënë vetë në pjatë argjend. Për shembull kam dashur njëherë doja të mësoja një metodë domethënë specifike për ilustrim, sepse më duhej për punën. Dhe thjesht më erdhi domethënë kur hapa kompjuterin, më doli si ishte shumë e çuditshme, më doli si reklam në Facebook, në kohë që unë nuk kisha kërkuar fare për atë gjë, më doli ajo fiks ajo metoda që doja unë që të mësoja. Edhe e mësova domethënë nga ajo dhe ishte pra e mësova për një kohë shumë të shkurtër. Domethënë brenda ditës e mësova. Ndërkohë që në momentin që do përpiqesh, domethënë të kërkosh çfarë metoda të përdorosh, mund të isha përpjekur për shembull të mësoja me kurse, pa fund të bëja 10 kurse dhe pastaj më vonë ta kisha gjetur atë që kërkoja. Ndërkohë që e gjeta direkt. Domethënë kjo shumë ka ndodhur për shumë gjëra. Domethënë nuk jam në momentin që dua diçka nuk e di se si më del vetë domethënë dhe brenda ditës okay, mësoj edhe vazhdoj punën time, por që e di që s'ka qenë kështu më përpara, nuk ka qenë kështu më përpara, jam lodhur më shumë, dhe e dalloj domethënë që ja më përpara jam lodhur më shumë metër to metër, thotë Joe Dispenza, ndërsa tani thjesht lodhem më pak, domethënë se sikur vinë gjërat më kollaj. Kam përshtypjen se kjo është mënyra se si funksionon, që të vinë gjërat vetë, të vinë më kollaj. Pra edhe kështu e kam bërë, domethënë që vetja jote e vjetër ka vibracion më të ulët dhe sa më shumë që ti përpiqesh domethënë edhe rritet vibracioni, por në fushën kuantike imagjino domethënë sikur këta dy persona që nuk ekzistojnë, domethënë hiq kohën. Edhe lidhesh direkt, domethënë, lidhesh direkt me versionin që ka vibracionin më të lartë. Edhe tjetër, kjo është shumë interesante. Atëre, prapë këtu jemi hapësira numër 1, vetja e vjetër, koha, edhe hapësira numër 2 që ka veten tonë të re, që është me vibracion 10x më të lartë. Tani mënyra se si mund të integrohet më kollaj një vibracion i ri, pra një frekuencë e re dhe një personalitet i ri, domethënë, është domethënë se çfarë na pengon. Domethënë na pengon ka cila është rezistenca, domethënë pse ndodhin këto gjëra. Na pengon sepse ne na mban të ngulitur, domethënë aty ku jemi, emri jon, identiteti që kemi. Ma dion shpesh them që ndryshoni emrin, nëse doni të ndryshoni jetë, personalitet, ndryshoni emrin, domethënë të paktën thjesht për veten tuaj. Edhe sikur të fiksohet ajo që direkt ndryshon vibracioni aty. Edhe domethënë çfarë të pengon, domethënë çfarë të pengon? Të pengon sepse njerëzit që rrethohesh, të pengojnë pritshmëritë që kanë të tjerët për ty ose ti për gjërat. Të pengojnë, domethënë lëndimet që ja kanë qenë të kaluarën. Është kujtimet, pastaj kujtimet nga e kaluara apo shqetësimet për të ardhmen. Të pengon vetë ajo ideja, domethënë vendi ku je, koha, domethënë të janë të gjitha gjëra, të cilat, domethënë me të cilat janë thjesht informacione që është i ngarkuar truri dhe truri është i ngarkuar shumë me këto informacione.
dhe has një rezistencë shumë të lartë në qoftë se ti do të implementosh një vibracion të ri. Pra, edhe në qoftë se ti do t'i thuash vetes, unë jam kështu, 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 janë të gjitha këto informacione që ka truri që të krijon një rezistencë për ta implementuar atë afirmim. Do të thënë, kjo është puna edhe me afirmimet pozitive. Prandaj është ajo rezistenca, do të thënë, për të implementuar. Sepse truri është i ngarkuar me kujtimet e së kaluarës, me shqetësimin e të ardhmes, me identitetin, me të gjitha gjërat që thash. Dhe meditimi sot, faktikisht, do jetë aq i thjesht, po dhe i bukur. Do jetë që ne të mësojmë që të heqim të rezistencë, pra të mësojmë që ky meditimi sot nuk është në fakt për riprogramim, se riprogramim kemi bërë plot. Meditimi sot është që duhet t'ja u japë, të më thënë, tamam dhurat që të lidheni me veten, të lidheni me veten tuaj, të hiqni shtres pas shtrese, të hiqni gjithë rezistenca, do më thënë që ne, që të pengojnë, që ti të thuash një afirmim dhe të ndjesh vërtet. Më vonë mund të thuash çfarë të duash, mund të bësh çfarë të duash, por sot, çfarë do doja? Do doja që të bënim këtë meditim me atë idenë për të lidhur me atë energjinë jetësore që kemi brënda. Pra për të hequr të gjitha ato shtresat që kemi, shtresat e identitetit, shtresat e këtë kaluarës, shtresat e lëndimeve, shtresat, do të thënë, shtres pas shtrese, të rikthemi ke vetja jonë. Dhe është tek fuqia, do të thënë, dhe për çdo njeri kjo mund të jetë ndryshme, do të thënë, tek ajo ndjenja, mund të jetë ajo varet se çfarë do zbuloni, do të thënë, për çdo njeri përjetimet janë më të ndryshme dhe të gjitha përjetimet vlejnë. Dhe kështu besoj që po këtë live do e ruaj dhe do e postoj edhe në YouTube. Por gjithsesi bëjeni, se kur jemi kështu të gjithë bashkë, është energjia shumë e mirë dhe jeni shumë të mirë. Më kënaqem shumë. Kur është live realisht, do më thënë është energjia shumë e lartë. Okej. Do më thënë, pra edhe njërë, meditimi për sot është stërvitje. Do më thënë, një farë mënyrë është stërvitje për të lidur me veten, për të hequr të gjitha të shtresat. Edhe është, madje, jo stërvitje, po është, do më thënë, një nga format më të pastra të meditimit. Është pikërisht ajo forma e pastër e lidhjes, do më thënë, me veten tënde, që kështu ka ekzistuar, do më thënë, që me shekuj, do më thënë, do shta tani në kohët moderne ka lindur kjo trendi i riprogramimit, që është shumë gjë e mirë, do më thënë, po kjo është një formë e pastër e meditimit. Jeni gati e mirë, po vazhdoj, nuk po flasë më.